përshëndetje apo më prezantohesh? Rom Tanushi. Mos e fol as në fjaleve tani shpërblim. Çish e bota emri? Rom Tanushi. Oh, so. Apo na prezantohesh? Po. Gazim në tarifi. Për... Mos e fol as në fjale fitoni shpërblim. Këta janë fëmijët e tua, po? Bashkëshortja, po? Kush ka një orë fitë të tuvës? Që që bëta e mendo një herë? Që që një përra përra? Që që ka e mendo qika? Sa vjeti ka? Spo dhe ka gërë Se ka një të Hajde, për jap dy asteka Zofshit, mund është me folta Ja zdojnë Që e ma se mund jashtë të kënë A mund është me na u prezentu? Po, besi më thofa, ordoni Ma se folja, asë një fjallë e vitën e ishë problem Që po të jam në një herë? I fërzojt, apo? Si shpek që në blerinë Prika i, sa vjet i ki? Për shka e orën për zvaj, ka i të shkutash? A e këshu klonë? Nuk e ka një të në avullet Hajde, zë dhe veç probleme Hallo, hajtë unë për jasë zhëve. Hallo, se ka i folon. Më bjarin, urime. Që që pëtë emë? Blen. Më se folë asë një fjallë e vitë një shpërblim. Që që ka emë një shukur? Djartë. Kja, po ma thua emënin? Arlend. Më se folë asë një fjallë e vitë një shpërblim. Që që pëtë emënin? Lika i? Shë më gjallë, rësa i që? Se dina? A është e vërtet, a je për Firzajt? A është e vërtet që kretë Firzajlit kanë qef me jetu në Prishtin? Jo, a? Një ka zonë atë sa? Sa ke i gjallë, sa jeti pak? Se e s'pët dhe kërë. S'pët dhe me na folë. E kërë. Ok, se dhe veç problemin, cilin me do. Ma? Allahu ispedi. Jep jartë moshën blerim. Dhe ma që do. Hajde, pritë cilë mod. Hajde, falim deres shumë. Mi se provoj. A ma thu emnin? Eda. Eda, më se folas një fjallë e vita një shpërblim. Që shëko emnin shoqe e lukat? Si dina? A ki shoqe? Prej ka jetë? I Firzajt. A është të vërti që këtë Firzajt kanë qef me jetu në Prishtinë? A më së pëdukër që i Firzajt, si me jetu jashtë? E vërteta. Se lutë psikologën. Për shka jeni orë, që sa jeni orë? Sa keni me nejtë? Nuk dërë me në folë. Okej, për ta jam artë moshën, një muaj falës. Egzafsh, së së në folë. Okej, kalëm shmirë.